Po, shefe, neve nuk i morëm me aq shqetësim këto ngjarje që po ndodhin, me qenë se këtu para prakisht dihet që kanë ndodhur situata të tjera mirë, po nuk e morëm këtë me shqetësim. Dihet ato prona janë të komunave dhe natyrisht prona shoqërore, kështu që pa marr parasysh çfarë po bëhet ato, dihet se janë prona shoqërore dhe do të vi fundi edhe këtyre veprimeve. Unë nuk po shoh diçka që është diçka për të shqetësuar, atë tepër me qenë se organet e sigurisë janë gjithë ndaj nëpër komuna dhe njerë për njerë unë mund të konsideroj se situata është e qetë. Neve jemi në procese si për të kryer punët tona dhe funksionet tona, kështu që jemi në atë rrugë si për. Pra, zoti Zeqiri, për juve, gjithë këto zhvillimet e fundit në komunën e Zubin Potokut nuk përbëjnë do një shqetsim, që mund tjetë një tendencë për të penguar në fakt edhe betimin tuaj që pritet të ndodhë si kryetari i kësaj komune. Pa shef, nuk është atë shqetësim për diri sa neve organet e sigurisë kemi në procesit dhe gjithëtenin dhe mojmë që ti në rendin ashtu mund të se është një qëtësi relativisht e mirë, mund të tamë kështu që organet e sigurisë e din ma mirë, kështu që për diri sa ato janë në gjithë terenin nuk e marë asë me shqetësime, sepse organet e sigurisë e kryin detyrën e tyre dhe çdo gjë që ka diçka do të thotë që cenon siguri, natyrisht do të ketë edhe reagimin e organeve të sigurisë, kështu që për mua nuk janë fash shqetësime këtu, me qenë se kemi pranitë të mjaftueshme të organeve të sigurisë. Zonë Zeqiri, a është vërtet që kryetari komunal ose kryesuesi komunal i Zubin Potokut, në këtë rast Slavisha Bishevaq, nëse e po i citoj mirë emrin e tij, Bishevaq, po. Bishevaq, pra është larguar ose ka dhënë ndërheqje nga ky post, dhe si mund të afektoj kjo në procedurat e mëtutjeshme të mbarvajtjes së kuvendit komunal? Une nuk kam ndonjë informacion të tillë, me qenë se kemi kontaktuar përmes email adresës me atë, me qenë se ai në përgjigjet e tij është shumë bukur, ka është përgjigjur, është në rregull, gjithçka në rregull. Me qenë se unë nuk kam ndonjë informacion të tillë, mirë po edhe po të ndodh, ajo unë është si një tentim për të penguar mirë, po neve jemi mrena afateve, që më thonë ligjore, dhe do t'i shfrytëzojmë të gjitha afatet ligjore kemi, ku nuk e shoh situatën që është diçka për të ngutur, s'kemi asgjë për të ngutur, do t'i shfrytëzojmë afatet ligjore dhe përpjekjet tona janë gjysh me thonë në harmoni me të gjithë fakturët relevante jemi me asamblen, me Ministrinë e Pushtetit Lokal, me organet e sigurisë dhe gjithë infrastrukturën shtetënore do të jemi të harmonizuar, kështu që nuk shoh ndonjë shqetësim. Po, zonë Zeqiri, a mund kjo një farmyre, ose si e shini që do të rjedhë gjithë situata? A do të mund ju të japni betimin tuaj për të marrë edhe zyrtarisht detyrën e kryetarit të kuvendit komunal atje? Pra, ju po përmendni që keni bashkëpunim me gjitha institucionet, por...